وسلام عليك الفخر بدلك والحاجر لك إلهك إلهك. Qiri që qiri, a gapita filarache, kalosirë thate so Peter Pan. Tha i thela nëse se pichimano ti prosoqi, se dio pramata. Proton, o si ti e kun pari anë apsiktika i pota, el pizo në te kun vali se plastika po tirache, i atita metalika ku tache kanë un thorivo. Që defteron, Ta i thela nëse së të parta kaleso, në klise të të qini tasës. E në gardhuria në këtipaj të qini to telefon të...